Hey, miq, përshëndetje. Këtë video e kam shumë qef, do ketë shumë shifra. Kam një orë që nisë edhe shikoj kompanitë e ndryshme në Shqipëri, Kosovë, Serbi, Maqedoni, Bosnjë, edhe më pëlqen shumë në fakt, sepse unë jam shumë tip i dhënë mbas videove. Ajo që do bëjmë është, do marrim si referencë revista Monitor. Monitori ka shumë vite, ka 20 vite në treg, edhe çdo vit nxjerr dyshit kompani me fitimet më të mëdhaja në Shqipëri dhe tani këtë vit kanë nxjerrë 50 kompanitë më të mëdhaja sipas fitimit në Kosovë. Kështu që unë mezi po prisja këtë gjë, faleminderit monitori, kush merret me biznes, unë i sugjeroj ta bëjnë këtë gjë. Unë i blej sepse e kam një bindje dhe objektiv timi personal që për disa vite do jetë kompania që unë administroj në 200-shen e këtyre kompanive me xhiron më të mëdha në vend. Qështë është edhe një commitment që i kam bërë vetës, tani që do dalë video. Do flasim për 10 kompanit me xhiron më të madhe në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Bosnjë dhe Serbi gjatë 2019. Do flasim gjatë 2019 sepse janë të dhëna zyrtare të marra nga bilancet e këtyre kompanive dhe që apë monitori është që me shqyrtonë si mbas tatimeve të gjitha kompanit që janë në tatimet. Si që dini, në Shqipëri, në tek QGB, ju mund të shikoni bilancin dhe të harturat të çdo kompanie thjesht duke shkarkuar pasqyrat e saj financiare që ka me detyrim ti prezantoj. Në mars, diku te marsi, po duke qenë se ndodhi pandemia këtë vit, në 2020-ën u shtypën në qershor, korrik, edhe kështu që të dhënat kanë qenë shumë vonë, edhe normalisht monitorit i është dashur shumë kohë që t'i analizojë dhe të nxjerrë këto përmbledhje. Tani, le ta nisim videon, se e kam shumë e qef edhe dua të flas shumë rreth kompanive edhe situatës. Do merrem kryesisht me Shqipërinë dhe Kosovën, do marrem një shembull rreth Maqedonisë dhe Serbisë. Tabelat që ka monitori te këto revista, që unë sigurisht ja u këshilloj t'i blini, do i vendosim në ekran për t'i parë dhe do vendosim edhe disa të dhëna të tjera, megjithatë unë do përpiqem që të flas dhe të krijoj opinionin tim. Nuk ka të bëjë me revistën, nuk ka të bëjë me Shqipërinë edhe Kosovën, ka të bëjë me opinionin tim se si mendoj çfarë kundërshtimi kam rreth këtyre ekonomive. Tani, para se të nisim me kompanitë konkrete, le të merrem me ekonominë. Një gjë që është e sigurt që të dyja ekonomitë e Shqipërisë dhe Kosovës kanë ca gjëra të përbashkëta dhe gjëja më e përbashkët që kanë ja është që janë skandaloze. Do të thonë janë dy ekonomi skandaloze në të gjithë kuptimin e fjalës. Nëse marrim dy elementet kryesorë që masin e ekonominë janë GDP-ja dhe GDP-ja për kapital, që do të thotë prodhimi i brendshëm bruto, sa neve kemi prodhimin e brendshëm bruto dhe sa është prodhimi i brendshëm bruto për frymë. Kjo bëhet sepse një shtet si Shqipëria që ka më shumë njerëz se Kosova apo si Serbia që ka gati trafishin e njerëzve sa Shqipëria, nuk mund të jenë lehtësisht të krahasueshme dhe mirëqenia e njerëzve nuk është lehtësisht të krahasueshme. Kështu që Banka Botërore apo dhe shumë institucione të tjera kanë bërë GDP-n për frymë, që quhet. Shqipëria e ka GDP-n 15 miliard dollar. Siç u kam thënë te kjo video e këtu, xhiro e Facebook-ut është 70 miliard dollar. Kështu që GDP-ja e Shqipërisë është 15 miliard dollar. Konkretisht renditet në vend të 39 nga 46 vende në Europë dhe në vend të 122 në botë. Kurse Kosova është 7.9 miliard dollar. Pra është gati gjysma e GDP-së së Shqipërisë, por sigurisht që Kosova ka dhe një popullsi më të vogël se Shqipëria. Kështu që ajo që e tregon realisht është GDP-ja për frymë, të cilën sërish respektivisht e kanë shumë keq. Kosova në GDP ishte në vend të 44 nga 46, le mbrapa vetëm Malinezi, që sigurisht është as 1 milion banor, disa as 600.000 banor më duket, dhe San Marino që është akoma edhe më pak banor, kurse GDP-ja për kapital, sëri Shqipëria e ka më shumë se sa Kosova, e ka 5.200 dolar, kurse Kosova e ka 4.400 dolar. Dhe Shqipëria është në vend të 40, kurse Kosova është në vend të 43, që le pas Gjeorgjinë, Ukrainën, Moldavinë. Pra, Moldavia, Ukraina, Gjeorgjia, njerëzit në këto vende kanë më pak të ardhura se sa Kosova. Ndërkohë Shqipëria le pas Azerbajxhanin, Armeninë dhe Kosovën. Në qoftë se e marrim në rang botëror, ne jemi aty aty me Jamaikën, Namibinë, Belizë, Tongo, Libia, Azerbajxhan, Venezuela, Armenia,
Pra Shqipëria është tek këtu, kurse Kosova është poshtë këtyre. Kosova është me Gjeorgjinë, si thamë, Jordaninë, Guatemala, Mongolia, Samoa, El Salvador, Indonezia, etj. Etj. Tani s'po dalim shumë te kjo pjesë. Ajo që vlen të theksohet është që Maqedonia është gati-gati më shumë se sa Shqipëria, 6100 dollar për kapital, edhe Serbia 7200. Pra Serbia është vend goxha i zhvilluar, edhe Bosnia e Hercegovina është 5700. Me sa duket Serbia është një vend që ka të ardhurat për frymë më të mëdha se Shqipëria, por megjithatë edhe Serbia është në vend të 36 nga 46 vende. Dhe në qoftë se Serbia ka 7200, Italia ka 3300 dhe vendi me GDP-n për kapital më të mirë në botë është Hong Kongu me 69.000 dollar. Pra, sërish, Serbia është ndër vendet e varfra dhe ndër vendet e prapambetura, në vendin e 87 në botë, që praktikisht është një vend goxha më i zhvilluar, por presupozoj që ka të njëjtat standarde dhe të njëjtat mënyra si Shqipëria. Tani le të shikojmë kompanitë konkrete. Kompania e 10 është kompani nafte. Edhe kjo tregon qartësisht se çfarë ekonomisht janë. Dhe kompanitë e naftës praktikisht nuk bëjnë asgjë. Nuk bëjnë asgjë sepse thjesht marrin naftë nga Arabia Saudite, nuk e marrin naftën as nga Shqipëria, që është e tmerrshme, nga Arabia Saudite, nga Venezuela, nga Rusia, nga janë këto vendet eksportuese të naftës, edhe e sillin në Shqipëri dhe e shesin. Pra, nuk kanë as njerëz punësuar shumë, nuk kanë as ndonjë vlerë të shtuar në ekonomi dhe nuk kanë asgjë. Dhe tek të dyja shtetet, kompanitë e naftës janë zënë tre pozicionet e 10 kompanive me shitjet më shumë në Shqipëri dhe në Kosovë janë kompani nafte. Më konkretisht në Shqipëri është Europetrol Durrës Albania, kompani që unë realisht nuk e kam dëgjuar ndonjëherë, me xhiro 138 milion euro, ndërkohë në Kosovë është Alpetrol me xhiro 91 milion euro. Tregon që janë të njëjtat nivele pak a shumë kompanitë e dhjeta, sepse si shpam, GDP-a e Kosovës edhe GDP-a për frym ishte me vogël se Shqipëris, kështu që ajo rënje dikute 20% reflektohet edhe në gjiron e kompanisë të 10. Ndërkohë në Shqipëri, kompani tjetër e naftës është Genklaudis Sha, edhe këtë unë se kësha të quar në njerë, e ndjek të kompanin, dhe kjo në fakt edhe në 2018 ka qënë në të njëjtën renditje, ka fituar dy vende në Shqipëri, por nuk jap shumë rëndësi këtyre kompanive, sepse siç u thash janë kompani pa vlerë për ekonominë. Sigurisht ato në rëndësitë të tyre kanë sfidat edhe gjërat e tyre që s'dua t'i gjykoj, por për ekonominë shqiptare janë totalisht pa vlerë. Kjo kompani është në vend të 6 me 205 milion euro, kurse në Kosovë është në vend të 9 kompania tjetër, Xfix me 100 milion euro. Dhe në Shqipëri, Kastrati Group, që është më i madhi, edhe në fakt ka dhe kompaninë e 11, me naft pra, është në vend të parë. Është kompania me xhiron më të madhe në Shqipëri, që është me 529 milion euro, dhe këtë vit ka pasur një fitim shumë të madh, 15 milion euro, në krahasim me tipologjinë e kompanive të hidrokarbureve. Gjithashtu në Shqipëri, që kjo ka vlerë, është Bankes Petroleum në vend të tretë. Këto kompanit janë ato që japin vlerë ekonomisë realisht, sepse gjithë lekët, gjithë gjiron që bën kjo kompania, 224 milion euro, janë lekë të cilat nuk dalin nga xhepat e shqiptarëve dhe çakullojnë nga njerit e tjetri, nga imi te Kastrati, nga i joti te Europetrol Durrës Albania, por janë lekë të cilat vinë nga jashtë, njerëz që blejnë naftën jashtë Shqipërie dhe vinë tek ne, vinë tek ata që punësohen tek bankers, tek ata që marrin rryshfete, tek ata që marrin tendera, tek çdo gjë që bankers shpenzon lekët e saj. Dhe Bankers Petroleum është kompani që nuk ka pasur fitim, pra gjithë të lekët që kanë ardhur, i kanë darë sërish në përmjet, në qose po e marim rastin më të keqë të mundshëm, korupcionit e tjera e tjera, me gjitha të unë zdua ta marrë të mirë që në cikur korupcionit, po këto lekët janë darë në Shqipëri dhe kjo është vlerë. Bankës Petrolur është kompani që ka vlerë, ndërkohë në Shqipë, në Kosovë, unë shikoj asnjë kompani prodhimi,
Kompania tjetër e hidrokarbureve është në vend 4, është HIP Petroleum, që është me 157 milion euro. Me sa duket në Shqipëri, sepse Kastrati ka 529 milion euro, ka arritur të kenë një avantazh konkurruz tre kompanitë më të mëdha të naftës, shumë të mirë se sa tre kompanitë e naftës në Kosovë, dhe kryesisht Kastrati, edhe si që shikoni tani është i përfshirë gjithandej, ka fituar një avantazh konkurruz shumë të madh ndaj të tjerëve, e cili e ka bërë të ketë xhiron. Edhe unë nuk jam nga ata njerëzit që merrem me aspektin negativ të monopolizimit të kompanive, sepse qëllimi kryesor i çdo kompanie në botë është të krijojë monopol, të krijojë shumë xhiro ndaj konkurrentëve të saj. Kështu që në rastin konkret Kastrati ka fituar avantazhe konkurruz, edhe ka bërë atë që kompanitë tjera nuk e kanë bërë dot, por që të gjithë kompanitë në botë dhe të gjithë njerëzit që janë në kapitalizëm jetojnë ku edhe ti pavarësisht se të pëlqen apo s'të pëlqen, po meqense je duke parë kanal të pëlqen, po ata të tjerët që mendojnë se nuk e pëlqen, jetojmë në këtë rregulla. Këto janë rregullat e lojës dhe kompanitë duhet të fitojnë sa më shumë. Pastaj, sa etike janë apo sa brenda ligjit janë e tjera, janë elementë që janë shumë të rëndësishëm, por nuk kanë të bëjnë me klasifikimet që ne flasim. Këtu flasim për kompanitë të cilat përderisa janë këtu janë të lishme, përderisa kanë një bilancë që e deklarojnë tatime janë të lishme, edhe ne do marrim të mirëqenia vetëm këto elemente. Nuk do të futemi teorive konspiracioneve, Sorosit apo Bill Gatesit apo çfarë flasin zakonisht. Ne flasim për të dhëna zyrtare, dhe prandaj un kam marrë listën monitore e cila flet vetëm për të dhëna zyrtare. Tani le të marrim pra kompania më e madhe në Shqipëri është Kastrati me 529 milion euro, e cila është kompani nafte dhe kompania e naftës e më e madhe në Kosovë është HIP Petroleum, që është në vend 4 me 157 milion euro. Me sa duket, nga proporcionaliteti, kompania në vend të 10 kishte të njëjtat proporcionalitet si mbas GDP-së të Shqipërisë dhe Kosovës, por në kompaninë e parë, avantazh konkurruz shumë të madh ka krijuar Kastrati, ndryshe nga kompanitë e naftës në Kosovë, të cilat kanë përshtypjen duhet jenë më të shumë ta në numër. Tani le të marrim renditjen e kompanive në Maqedoni, rafinerirë nafte Okta Rafineria, që është me 450 milion euro, që është e madhe, sepse ekonomia e Maqedonisë është me vogër se e Shqipërisë, e treta është prapë Energji Nafte, dhe dy janë me naftë, është MAK Petrol dhe kjo që ju thash. E dyta është 372 milion euro. Tani po ta shikoni, dhe ne dim që Maqedonia në aspektin kapitalist ka evoluar më shumë se Shqipëria. Ne akoma kemi ca keq interpretime për kapitalizmin, ndërkohë në Kosovë dhe në Maqedoni kanë evoluar më shumë. Edhe kjo duket konkretisht te fuqitë konkurruese që kompanitë të naftës kanë krijuar në Maqedoni dhe në Maqedoni konkretisht. Dhe si që shikoni, Kastrati është i pari dhe tretë parat janë naftë, dhe neve e gjykojmë Kastratin në të përditshmen tonë, ose jo ne që merremi në këtë kanal, po të tjerët. Ndërkohë në Maqedoni, dy kompani kanë fituar hegemoni, siç ka fituar Kastrati. Dhe të tjerat janë pothuajse të papërfillshme, nuk kam në 20 parat, nuk kam kompani nafte në Maqedoni. Në Serbi, që sërish ishte më zhvilluar se Shqipëria, është Nis at Novi Sad me naftë dhe ka 2.1 miliard dollar xhiro, është kompania e dytë më e madhe në Serbi dhe është e vetmja e naftës. Tani këtu në këtë pjesë është edhe një që është në vend të 11 me 532 milion, po është me gaz kryesisht, dhe është një në vend 15 me naftë që është 376 milion. Pra, ekonomia e Serbisë është diku te 3 fishi i Shqipërisë, por kompania e naftës është 4 fishi më e madhe. Pra, siç duket, edhe nëse ju gjykoni tani Kastratin, çfarë mendoni për këtë Nis at Novi Sad? Ka avantazh konkurruz dhe monopol shumë të fortë që ka Kastrati dhe këto kompanitë tjera. Kurse në Bosnjë-Hercegovinë është ekstreme, sepse me sa shofun janë gjitha kompanitë e naftës, ose më zakë 1, 2, 3, 4 janë kompani nafte, 2 janë energjie, e para është nafta, është 672 milion, pasaj është prapë me 266, 264, 260. Por me sa shofu këtu do ketë në një prodhim se s'ka mundësi. Tani kalojmë te pjesa tjetër. Si që i patë, tre kompani janë
naftë në Shqipëri, tre kompani nafte në Kosovë, që janë ekonomi co-co, dhe dy në Maqedoni dhe një në Serbi që janë pak më të mira. Po, kush ka më shumë monopol, ka evoluar më shumë. Ndryshe nga që mendojnë njerëzit. Dhe kompania e nëntë në Shqipëri është Big Marketi, që është të nxiri supermarketeve si që dini, me 127 milion euro. Në Shqipëri në 200 janë tre kompani supermarkete, është Konadi, është edhe Shpari. Se në Kosovë, kompania e nëntë ishte e naftës si shtalë, por kompania e tetë ishte distribucion tregtia me shumicë, e cila duhet të ketë diku te 93 milion euro, nuk e ka përcaktuar vitin 2019, po 2018 e ka me 93 milion euro. Në Shqipëri, kompani distribucioni nuk ka në djeqen e parë, çuditërisht, kompania e distribucionit me afërta është Agna me 128 milion euro giro, pasaj është Inter Distribution Service me 113 milion euro, dhe pasaj është Philip Morris me 49 milion euro. Siç duket, distribucioni në Kosovë ka krijuar avantazh dhe monopol shumë të fortë sesa në Shqipëri. Pra në Kosovë, 2-3 lojtarë bëjnë rregullat e tregtisë me pakicë. Dhe më e çuditshme është që në Kosovë, kompania më e madhe, siç është këtu Agna, që është kompania më e madhe e distribucionit, është në vend të parë. Pra kompania më e madhe me xhiro në Kosovë është kompania e distribucionit Elkos, e cila ka 223 milion euro giro, ndërkohë në Shqipëri është Agna me 123 milion euro giro. Pra, duket qartë që në Kosovë është krijuar një monopol më i fort në distribucionin e produkteve se sa është në Shqipëri. Në këndvështrimin tim, Elkosi ka qenë më i shpejt, më i shkathët, ka pas më shumë avantazhe konkurruese ndaj të tjerëve. Dhe duke qenë se edhe Kosova ka pasur një tranzicion të ngadalt, ose më saktë të shpejt këto kohë të fundit, po në pak vite, po shumë vonë, ky ka arritur të përfitojë shumë se të tjerët. Elkos, nuk e di historinë, nuk e di se çka ka pasur para se të shpallej pavarësia e Kosovës, por di që kompania më e madhe e rjetit të supermarketeve, siç është Big Marketi, është në vend të dytë në Kosovë. Dhe është Viva Fresh me gjiron 187 milion euro gjiros, ndërkohë që Big Marketi është me 127 milion euro. Dhe Big Marketi ka një tipologi që është intarë në shumë nipte të ndryshme, është hera e parë që monitori e nxjerr gjiron e Big Marketit, sepse më përpara nuk e nxjerrte dot nga që ka shumë nipte të ndryshme, kurse Viva Freshi duket qartë që ka krijuar një lloj monopoli, është më i madh se sa Big Marketi, edhe pse Kosova është diku te 20-30% më e vogël se sa Shqipëria. Tre kompani distribucioni, edhe në vend të gjashtë është Proex, tregtia me shumicë dhe pakicë që është 180 milion euro në Kosovë. Kështu që distribucioni në Kosovë ka krijuar avantazhe shumë të forta se sa distribucioni në Shqipëri. Ndërkohë në Kosovë janë 4 kompani në lidhje me tregtim me pakicë të produkteve ushqimore të tjera. Në Shqipëri janë është vetëm një. Okej, në vend të tetë në Shqipëri është Banka Kombëtare Tregtare, e cila ka 203 milion euro gjiro, ndërkohë në Kosovë nuk ka kompani banke në dhjeçën e parë, dhe banka më e madhe në Kosovë është Raiffeisen Bank me 65 milion euro gjiro, ndërkohë BGT-ja është me 203 milion euro gjiro. Si që duket, në Shqipëri, BGT-ja ka fituar avantazh më të madh konkurruese gjitha tjera, është në vend të 8, kurse në 10-ën e Kosovës nuk ka asnjë bankë dhe Raiffeisen Bank është vend 16. Dhe BGT-ja ka qenë kompania me fitimin më të madh në Shqipëri gjatë 2019-ës, ku është 63 milion euro. Pra BGT-ja dhe në Kosovë gjithashtu me sa pash kanë fitime shumë të mëdha, bankat kanë pasur një fitim shumë të madh. Dhe banka është prap kompani që nuk jep ndonjë vlerë vendit. Bën lek me lekët tona. Pra, ne na merr lekët edhe na fiton edhe lek. Lekët e mia i përdor që të fitoj lek, që nuk është një gjë e keqe, thjesht them që nuk ka vlerë. Pra deri tani asnjë kompani nuk ka pasur vlerë të shtuar, ka qenë kompani distribucioni, kompania më e madhe në Kosovë, Elkos, si kompani distribucioni, që vetëm blen shef, blen nga jashtë, shef brenda. Kompania më e madhe në Shqipëri është Kastrati, që është kompani nafte, që blen nga jashtë, shef. E vetëmja dy kompani që janë me interes në Shqipëri janë Bankes Petroleum edhe Kurumi.
Pra, dy kompani që prodhojnë diçka. Ndërkohë, po marrin pjesën e distribucionit në Serbi, para se të bëjmë një përmbledhje të 10 kompanive në total. Në Maqedoni, kompania më e madhe dhe këtu duket vlera e kompanisë, është një kompani prodhuese që është Johnson Meti Doel Skopja, që është prodhuesi katalizatorëve dhe pjesëve të makinës. E imagjinoni dot katalizator dhe pjesë makine dhe prodhon 1.9 miliard qiro, që është kompania më e madhe në Maqedoni, e cila është një xhiro kolosale dhe ka 882 punonjës, që është një kompani jashtëzakonshme. Edhe kompania e katër është kompani që prodhon pjesë këmbimi dhe është me 248 milion euro xhiro, por ka 6437 punësuar. Pra, e vetme arsye që Maqedonia ka GDP-n për frym më të mirë se sa Shqipëria, është pikërisht se ka dy kompani të mëdha të cilat prodhojnë një vlerë të madhe për vendin dhe punësojnë njerëz dhe shpërndajnë lekë nga lekë që vinë nga jashtë. Në Shqipëri janë dy kompani që është Bankers Petroleum, por ka xhiro 244 milion euro më pak se sa kompania e dytë më e madhe në Maqedoni, dhe është kompania prodhimi çelikut Kurumi që ka 219 milion euro. Tregtia me pakic në Maqedoni është 149 milion euro, që është ekuivalentja e Shqipërisë. Pra, Kosova ka arritur një monopol më të madh, Maqedonia dhe Shqipëria janë të njëjtin ekuivalent. Kompania më e madhe e tregtisë me pakicë në Serbi është Delhaize Serbia, që është me 910 milion euro xhiro. Pra, kjo monopoli që ishte në Kosovë, këtu është edhe më i forcuar akoma në Serbi. Me sa duket, kultura sërbe edhe kosovare, që kanë një ngjashmëri në ekonomi se kanë qenë bashkë, ka bërë që distributorët edhe tregtarët e pakicë janë pozicionuar shumë mirë prekosh edhe kanë fituar një avantazh konkurues shumë të mirë se sa në Shqipëri. Me sa duket, Shqipëria do vazhdoj të ketë forcime të këtyre tre distributorëve më të mëdhej, sepse e ardhmja është kjo. Ka prodhim gomash Tiger Tires Du në Serbi, ka gaz, telekomunikacion, energji, tregti me pakicë sërish, Mercator, tregti farmaceutik dhe prodhim automjetesh. Pra, siç e shikoni, sërish janë dy kompani të tjera të prodhimit, të cilat krijojnë vlerë shumë të madhe dhe më sakt kjo e gomave ka 3388 punësuar, kurse kjo e automjeteve ka 2280 të punësuar. Bosnia Hercegovina, kompaninë më të madhe e ka gaz natyror, pasaj është tregtia me shumicë dhe me pakicë që u quajtë kë ka bingo, do, Tuzla, edhe ka 635 milion euro. Duke qenë se Bosnia është më e vogël se Kosova dhe më e vogël se Shqipëria, dhe ka këtë të xhiro, i bie që ka edhe monopol edhe më të madh se Serbia. Kështu që kjo kompania bën më shumë, ka më shumë pushtet se sa tre kryeministrat që janë në Bosnjë Hercegovinë, apo i kabineti i bërë nga 30 ca ministra, ku të gjohon qarë është. Tregtime shumicat dhe pakicë pas ka prapë kompani të pestë në Bosnjë Hercegovinë, që që Bosnja ka vetëm naftë edhe tregtime pakicë dhe shumicë. Ekonomia është shumë keqë, por me sa kuptoj unë, aty ka prodhim nafte, pra ka diçka që ka të bëjë me gazin që e ka rritur ekonominë. Nuk po i futem shumë se nuk më intereson në këtë moment, mbas e bëjmë një video tjetër. Diferenca është në Kosovë ka dy kompani të energjisë, ndërkohë në Shqipëri ka një kompani të energjisë që është OSHE-ja, ku OSHE-ja këtë vit doli me 60 ca milion euro humbje. Edhe pse është kompania e dytë më e madhe në Shqipëri, mënyra e menaxhimit duket që është skandaloze dhe është me 60 ca milion euro humbje. Xhiroja e saj ka qenë 469 milion, ndërkohë prodhimi i energjisë në Kosovë është 185 milion dhe pasaj është edhe kjo shpërndarja e energjisë që është 140 milion. Në Kosovë ka më shumë distribucion, këto janë kompanitë më të mëdha, pra është Elkosi, pasaj është Viva Freshi, pasaj është kjo e prodhimit të energjisë KEC. Pasaj është HIP Petroleum, pasaj është Kosova Electricity Supply Company, duket kompani që s'kan asnjë vlerë, pra janë kompani vetëm që japin marrin, kurse në Shqipëri, që ka një GDP pak më të mirë se sa ajo, është Kastrati, OSHE, Bankes Petroleum, Kurum, edhe një kompani tipike shqiptare, Spice
PEG, që është kjo kompania e TAP-it, por që në Shqipëri shumë kompani me fitim janë kompani koncesionare, të cilat janë tipike në të ardhurat e Shqipërisë. Këto janë të dhënat, shpresoj që ju kenë pëlqyer, unë jam shumë i futur në të dhëna dhe pëlqejnë shumë, edhe shihemi tek klasifikimet e tjera që do bëjmë në vazhdim, javës tjetër do nxjerrim një klasifikim shumë të bukur, kështu që na ndiqni.